Që jam rëzë mërzit dhe shëtë? Uzia në asis. Ja, kjo e largimi që pëndohë thani, që ti po thua po e përloj, e përjeton vërtet apo jo? Kushun? Po. Po jo me zërën vedishën që anë du bo? Po ajo e përjeton vërtet? Së di. Po së të interesant të në qësa e përjeton vërtet? E pësë marë, po mas lojës. Po përjetimi është momental, e përjetimi të shkaktoj shumë... Traumë, stres, e? Halë i malë. Asë më ka, asë se kam. Asë si në të gjithë, asë si që. Jo, të tuaj gjithë kohë që e kam kratëm. Po e përdojim të njetën. Po pa. Po ja, po më t'i lu bujtë është që. Sa situata këna më kalu në njetë, shumë e mafësira. Jo që e shkërë për një ide, dhe më nëjë kërëtoj në ndikus tjetë. Po pa këtu që kur jetë qip dhe kalon situata të vështira në jetë, zakonisht janë nga jashtë. Kur ja shkakton njëri dhe ti e di që qëfar do të ndodhi jashtë, nuk e ndodhë këtë gjë që kemi me njëri tjetë. Asi që nuk e jashtë, ta ndodhen për i fajë dhe tyne ose... Po pra, po s'po flasë për nari, unë të ti mësoj që të forcohesh duke kaluar situata të vështira bashkë. Dhe që ta bësh të duhet t'jesh shumë i sigur të marrëdhënia që ke me tjerë. Për kështë pra, që janë të bërë, janë të bërë, janë të bërë, janë i sigur të apo jo. Po ti po e sjell nga brenda, këtë jo nga jashtë. Po pra, ti po e sjell nga, vinë gjëra nga jashtë edhe bën i të bërë bashkë. Po i pjarën që nga jashtë me përnë e shpa, si janë një stishtë. Po ti e bën nga bërë, po vesë bërë për bërë. Me mu, sa që nuk shme Sua, që të më shme është të jo? Ajde, më ka të një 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 të zemë dhe konsfarë me të shme është të jo karës. A i e ka që të marrë gjithë dhe mëndje, edhe më së përqi fare këtë të katër që janë në nominim, që këtë të katër që janë në nominim të shkojnë në mësorë. Pra do më po themë në këtë moment e qëse kja e mërzitë të nuk të intereson fare? Si? Në këtë moment e qëse e mërzitë të nuk të intereson fare? Sot mërzitë të pike që e diun, jathën. Më pëlqen kjo siguria që ke sinqerisht. Po ja ka dhënë vetëm të sigurisë fare. Ai ai do të marrë sa e mu. Ai sa të shoh ti amë. Ai ka dhënë vetëm të sigurisë për derisa çfarë do lloj gjëje që ka ndodhur. Po te ai po te mos vet detaja që do më dalë më harroj. Po po ta them edhe herë. Kur ta shoh që është mërzit nga pikë që ti mendon që mund ta çoj, nuk e çoj kur deri aty. Okej. Se nuk më ofron të vëdja. Po ju po të garantoj. Se se ve, se ve, se ve, se përdoj si të... Të pra po të pyës, jo, ma shpegur, shumë të abuzoj. Unë du me nga të smu, du me nga të smu, aqë sa aja duke që e mori pa... Që se vërre, unë po të abuzoj. Jo, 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 është një jo, dhe jë kërë vëjku ti. Unë po të tëmë, duke nga të smu, dhe nga të pikë sa me e ba, më më lo me më lo kryta, po të. Ose më më sjallë si zombi në më shmi. Se nuk lësë me asë me njëja dhe soj nuk lësë. Më lësë me të sinitare, po, dhe e diku, po jo. Dhe se më bëdollë. Dhe di unë që kam hekë marit dhe të përpërken me te. Me e pasë këtë lishme një, këtë konfidencë, këtë njësvijet të nga. Dhe që ato hekë, se në këtë vetë në minimal, dhe e që më i marë të lasë këndojë 14 në minimal, për të vinë puna, para soj. Por me që jashtë mundësia, pëse jo? Në lojë, e? Po mirë tani ti që e thua gjithë të gjë para publikut, pa. Si mendon që efekton? Si nuk du, s'ka lidhje, thjesht nuk du me ilan këta, nuk du me ilan këta, nuk du me ilan këta me kryu situata. Si i zbulon këta, to taktikat të tua, pse i thua? Se ta kam thënë edhe unë, zbulej edhe unë, zbulej... Ti do të uzurpohesh një kanal, po edhe një kanal tjetër, që të bëjnë gjërat e veta. Po,